Mi mbërë ma dhe mirë se erdhët në studion e hapur të nderuar dhe shikues, unë jam Eni Vasili. Si që kemi lemruar gjatë ditës e djeshme, por edhe gjatë gjithë ditës e sotme, në përmjet spotave dhe transmitimit News 24 në Balkan Web e tjere tjere, tëftuar të mbrëmjes e sotme të një mbrëmje të veçantë për studion e hapur, që është pikërisht kjo e premte, është kandidati i opozitës për kryeqytetin për Tiranën, Dr. Alin Kosova. Mi mbrëma, faleminderit që jeni me mua, Zoti Kosova. Ju falenderoj edhe unë për këtë mundësi që ju më krijoni, që duke bashkë bisedoj edhe me gjithë qytetarët e Tiranës dhe pse jo edhe më gjerë. Faleminderit edhe njëherë që jeni me mua, sepse sigurisht agenda juaj është mjaft e ngjeshur këtë ditë, sidomos duke filluar që sot, që është edhe dita e parë zyrtare, le ta quajmë kështu, e fushatës pas çeljes aktivitetit të djeshëm në Pallatin e Kongreseve ku bëhet çelja zyrtare nga Celia Blum nga Partia Demokratike. Doktor, le të fillojmë intervistën tonë. Një karrierë e jashtëzakonshme mbi shpatulla, një nga mjekët më të njohur të kryeqytetit, por edhe të gjithë Shqipërisë. Keni mbaruar fazën e parë të fushatës, le ta quajmë kështu, atë fazë që ishte para zyrtare, le ta quajmë para lançimit. Keni zhvilluar mjaft takime, keni takuar njerëz në rrugë, keni zhvilluar dëgjesa, bisedime. Cili është impresioni i parë që keni? Çfarë ju kanë lënë këto takime? Sa shumë punë kam përpara për të bërë? Sa shumë përgjegjësi duhet mbaj mbi supe në mënyrë që të bëj më të mirën për banorët e Tiranës kudo ku ata jetojnë? Në qytet, në fshat, në qendër, në periferi gjithandaj. Çfarë keni prekur në teren? Për çfarë kanë më tepër nevojë qytetarët e Tiranës? Çfarë ju kërkojnë më tepër? Për çfarë ju pyesin? Për çfarë këmbgulin? Problemet që unë has janë të shumta. Janë të shumta dhe edhe shumë prekse. Ata ankohen për papunësi, ankohen për varfëri, ankohen për takset e shumta që janë shtuar, për çmimet e energjisë elektrike, po ashtu nga këto Western Union që kam pas mundësi të takoj, më kanë referu, më kanë dalur rrugës, më thonë nuk e ke ide, gjithë refugjatët janë mobilizu, si të pagojnë diçka për familjet e tyre në mënyrë që ato mos përfundojnë pas hekurave, do në të prokupum, që ose di qonë një diçka të vogël për të regullu pak ekonomin, ta që vetëm pagojnë faturat e dritave. Një jetë që sa vjen e rëndohet, për shdo banor të këti vendi, dhe sinqerisht ajo që më shkon në mendje gjatë gjithë këtyre takimeve është çfarë dëmi mund t'i bëj jetës së përditshme të banorëve dhe qytetarëve vetë një qeveri nëse shkëputet në hallet e tyre. Kjo është gjë e parë që më rinë në mendje pas çdo lloj takimi që unë bëj me banorët e kryeqytetit. Po kur them banorët, e kam fjalën si për fshatin më të largët, Zat Basar, që nuk e mendoja që ishte rruga aq keq edhe që ishin aq thellë. Dhe gjë e parë që i thash, po përfituroja rrugës ju të nisesh që të maternitet me çunusën për lind. Dhe mjeku i rrugës ju thot x është herët, x sot, hajde nesër se nuk e ka për sot, siç do të thot. Do njeriu duhet ta ketë iden se si është Tirana, si janë kushtet e banor, një gjë shumë e thjeshtë, po të që të mendoj tamam për të mirën e qytetarit. Kështu që kam taku nga të gjitha llojet e lagjeve brenda, jashtë, periferi, fshat të afërt, fshat të largët, vetëm që të orientojmë sa më sakt për hallat që ata kanë, për detyrat që unë do të kem nesër pas nesër, për të zgjidhur këto probleme dhe për të bërë më të mirën e mundur për qytetarët e Tiranës, kudo që ata banojnë. Të gjithë duhet ta ndjejnë veten njësoj në kryeqytet. Do të flasim gjatë intervistës edhe më gjatë, do të ndalem në një nga problemet që ka Tirana dhe kryeqytetasi, ndërkohë që i ftoj gjithë teleshikuesit vazhdojnë të na shkruajnë në faqen tonë Facebookut Eni Vasili Studio e hapur për qytetin që ata duan, pyetjet që kanë për doktor Kosovën do ja bëjmë gjatë transmetimit ton. Vazhdojmë intervistën ton, doktor, a jeni menduar shumë për kandidimin tuaj? Në fakt këto kohë ka patur zëra që ju ka kohë që loboni pranë Bashës apo Berishës për kandidimin për kryeqytetin. A është vërtet kjo? Si, nuk e kuptom, më falë. Pra, keni kohë që ju u keni kërkuar atyre të kandidoni, të jeni një kandidat i opozitës? Asnjëherë nuk kam bërë kërkesë për në diçka të tillë, me fjalë që të jemi të hapur dhe të ndërgjeshëm, por kur emri im qarkullonte midis kandidaturave që Partia Demokratike kishte hedhë në tavolinë si të mundshme për Bashkinë e Tiranës, jo unë.
po ju dhe çdo njëri tjetër do ta ndejte veten shumë krenar. Edhe sikur emri të ishte vetëm në listë. Unë e kam thënë sikur një qindit të ishte në listë, prapë ishte vlerësim për punën, për figurën, për aq më tepër, kur nga gjithë seleksionimi del që emri yt është si të ushë më i pranushmi në një masë, si që ma ka referu Basha, rreth 95% të strukturave dhe të sondajeve kanë qenë pro emri tim. Ako më shumë, më rritet përgjegjshmëria dhe përgjegjësia për atë punë që më pretë, për të justifiku të lloj vote me një unanimitet të tillë që dhe diku ishe i pabesueshëm, po njeriu duhet ta hedhë njëherë vetën në treg të shofi se sa vlen gjithë ajo punë që ka bë, pavarësisht se nuk e ka bë me një qëllim caktuar, por vjen momenti që të kthehet të mirënjohë dhe besim. Në fakt, këtë fakt e konfirmoi dje edhe doktor Sali Berisha këtu në studio, faktin që ju keni qenë emri i parë i sondazheve, pra me pëlqyeshmërinë më të madhe. Po pyetja ishte, ju e keni kërkuar vetë këtë gjë më parë, pra ka qenë një dëshire juaj, vullneti juaj, kandidimi për Tiranën edhe më parë? Fakti që unë nisa rrugën për më shumë se sa unë që kam pas për 35 vjet me radhë, ishe përgjegjshmëria ime dhe thirrja e ndërgjegjes që çdo kush në Tiranë që ka mundësi të ndryshojë diçka, e vogël apo e madhe qoftë ajo, duhet ta marrë përgjegjësinë. Dhe asnjëherë nuk kam qenë dakord, as me veten, as me tjerë, që vetëm të shajmë dhe të japim mend shumë nga larg, pa marrë vetë përgjegjësinë në qoftë se ke mundësi ta bësh diçka. Dhe nuk kam pse mos kthehem pak më mbrapa, po një ta gjë ka ndodhur edhe në anën profesionale, kur në fillimet e mia, po të më lesh një minutë kohë, me që e hape vetë muhabetin. E kemi. Në fillimet e mia. Në fillimet e mia, duke pas një pozicion të rëndësishëm në sektorin ku kam punu, për hir dhe të një specializimi shumë të veçantë dhe unikal në vendin tonë, siç ka qenë diagnoza e paralindjes, u ndodha para, si shumë kolegë të tjerë, u ndodha para një dileme të shtrit dorën tek pacienti, po e them në mënyrë figurative, se po të dush leku ty në xhep edhe bën sikur se shef, si pa shtrit dorën fare, të shtria dorën tek pacienti apo të ndërtoja diçka në jetën time, të shfrytëzoja kohën time të lirë. Fati më solli që më ndihmon, e kam shpjeguar historinë e kësaj, më ka ndihmuar të huaj që unë të krijoj një aktivitet që shfrytëzoja kohën time të lirë, aq sa kur më kur Elsa, bashkëshortja ime, më nxjerr fotografitë e kalamajve, nuk them çunin, se fëmija i parë. Po kosa që e dyta më duket sigurisht kam hyr pak në hak, se nuk më kujtohet e vogël. Pun, se s'kishe kaq puna, pun, maternitet, roje, mbas ditë punoja në klinik, në fillim të shtun diel, kjo ka qenë një jetë shumë intensive. Kjo bëri që masi të vej në vi me shumë punë të dinjitet dhe djers e familjen time, thash, po mirë, thash, situata në maternitet ishe jashtëzakonisht e tmerrshme. Sa që ndonjë që njoh prej asaj kohe, po të më dali përpara në rrugë, akoma skuqem për kushtet të cilat i kemi shërbyer. Dhe thash, këtë eksperiencë që ti ke, dhe që pse jo e shijojnë 30 gradë, 40 gradë, po themi nëna, vajza, kështu. Pse nuk e merë përsipër këtë eksperiencë dhe këtë që ti tregon, që ta kenë ta shijojnë më shumë pacientë, ta shijojnë më shumë nëna, motra, gra. Dhe atëherë, e mbaj mend, ka qenë zoti Solis ministri, që nuk e haroj se mbetet njeriu i parë që ka firmos për mua si drejtues i institucionit, i cili kishte një vit që më bënte problem. Po merre mali, po merre se kam dhe unë qef që të më duket puna, se nuk mbaj çdo gjë nga ministri, mbaj edhe nga drejtuesit të institucionit kryesor dhe do, si tush do ta konsideroj dhe merrni të drejtimin e maternitetit. Dhe në një moment caktuar thash, kur ti shikon që gjërat nuk shkojnë dhe ti flet dhe nuk dyshon gjë se ti flet, atëherë nëse ti vërtet ke mundësi të bësh diçka, merre dorë bëj. Lej lafet. Dhe unë e pranova në mënyrë që për një kohë shumë të shpejt dhe në qofë se unë kam fillu në tetor, 25 tetor të 1998-ës, të marrë drejtimin e institucionit, në 6 shtator të vitit 2000, i ndihmuar jashtë zakonisht shumë nga USAID-i dhe ambasada amerikane, ndërtum qendën e shëndetit gruas në maternitetin mbretëreshe Geraldine, që unë e kam thënë në mënyrë figurative, po është dhe reale, me dollarë, dhe mbasi ndërtova atë, dhe mbasi i pam vlerët e kësaj qendre, që sot e kësaj dite funksionon,
shumë mirë. Atëherë, tek materiteti numër 2 se isha drejtori të dyjave, e ndërtum të njëjtën qendër, po gjatë inaugurimit tash, në qoftë se qendra e parë është ndërtu me dollar, qendra e dytë është ndërtu me lekë shqiptare. Dhe kjo është vlera që kur një mik të dhuron diçka ose një eksperiencë, siç ishte qendra e shëndetit gruas në maternitetin numër 1, ne me lekët tona e bën maternitetin numër 2 dhe kam qenë gatshëm me shkuën Shkodër, lush një brat, nga s'kam shku që ti bëja prapë, po nuk është se mvarëshin nga unë ato. Po aty ku mvarëshin, unë për i heri duplikova. Në fakt, ju keni këtë model të suksesshëm në maternitet, që është një model i cili pranohet në fakt në shumicë, por le të themi të vërtetën, të drejtosh një maternitet, të drejtosh 700 persona, 600 persona, për shembull, nuk është e njëjta gjë si të drejtosh një qytet prej 700.000 banorësh, gati 1 milion. Mendoni që ky model që keni aplikuar në këtë institucion të shëndetësisë mund të ndihmojë në menaxhimin e një qyteti të stërmatë tashmë, sepse kjo është hera e parë që kemi një bashki të stërmatë të Tiranës. Po gjithë Shqipëria sa banor ka? Sa banor ka? Kam pak se 3 milion. Nuk e di shifrën e saj. Po kam qenë edhe ministri i shëndetësisë. Ku kisha jetën dhe shërbimin dhe përgjegjësitë për shëndetin e 3 milion banorëve. Dhe për një kohë shumë të shkurtë, edhe nga disa sondazhe që janë bërë, nuk më kujtohet se në cilin televizor, 71% e njerëzve vlerësonin punën time kur. Unë kam qenë 2 muaj ministër para zgjedhjeve dhe mas 23 qershorit kam vazhdu punën si një ministër ku partia ime kishe humbë zgjedhjet dhe kishe humbë një rezultat shumë të tillë. Deri ditën e fundit, kam dhe deri në 6 mas ditën punë, çdo natë mas i mbaroja punët e mia dhe gjithë detyrat si ministër shëndetësie, shkoja vizitoja spitalit, takoja pacient që nga shumë televizor, kërë me një veshtë të njëzë më tonë, po pëse nuk thumë të të qëmë dhe një kamerë? Nuk e bëj për kamerë, e bëj për vetën tim, e bëj për pacientin. Kam shku të krevati që do të smuri, kam pa kushtet që kur nuk mund t'i pranoja. Dhe që nuk e dija realisht, sepse nuk më kishërën rasi që të shëtisja në për spitalit. Kam pa kirurgjin dhe urgjensën e firit. Kirurgjia jonë në spitalin Nën Tereza, konsideroj si spitali i dytë më i ndotur në botë, që akullotë në internet. Unë se kam pa, po ma dhanë informacioni. Për 20 ditë ndryshim rëndësor aty në kirurgji. Rëndësor. Sa stafi kur u hapë spitalin, më thanë, ke bë atë që së shbë për 20 vjetë. Nuk du të ullë punën e asë njërit, po kjo është forsa e ndryshimit që unë kam. Po ju vendosa një gjë, deje në 2-3 mjesit kam dhe në aty ku ishe problemi. Qëfar bëhet me pacientët tuaj? Ju vjen keq që jeni largë këto kohë profesionit tuaj dhe marrëdhënies mjek-pacient? Eni, unë kam marrë këtë rrugë mas një konkluzioni shumë të rëndësishëm, profesional. Sepse nisu nga eksperienca ime, po dhe e maternitetit, ku kam drejtu për shumë vite, ose e sektorit shëndesor, kam arrit në një përfundim. Që sa do, një mjek me eksperiencë, të përpiqet dhe të bëjë më të mirën për pacientët e ti, pra, ajo që të mbron, ajo që të parandalon, ajo që kujdeset më shumë për pacientët dhe që duhet të ekzistoj, është sistemi shëndetësor. Pra, organizimi i sistemi shëndetësor është gjë më e vlefshme, si ç'duhet për ndihmën e pacientit, është gjë më e vlefshme që një vend duhet të ketë. Dhe unë mora rrugën për Ministrë Shëndetësie, në Parlament, Komisionë Shëndetësie, duke me ndu që do jap një kontribut i cili nuk është aq i dukshëm sa një operacion apo një lindje që ti e ke gëzimin për njëherë, fruti do të vi pak më vonë, po do të jetë shumë më i shëndetshëm për gjithë popullatën. Dhe ky ka qenë motivi që unë nuk është se mu mbaron pacientët, nuk është se mu mërzit zanati, nuk është se u lodha, absolutisht jo, por kuptova që defekti është pak më sipër. Le të t'jap një shembull shumë të vogël. Më vjen një nën dhe bën një lindje 7 muaj. Një fëmijë prematur, don shumë i vogël, kena pas rast edhe 800 gram dhe 900 gram, që zakonisht vinë nga familje të varfra sepse akoma në Shqipëri, akoma dhe sot, gratë shtazana nuk paguin asnjë lek për shtazanësinë, vetëm ato që zbëjnë asnjë gjë. Sepse shumë pacienteve i duhet të pakojnë diçka nga xhepi, sepse akoma nuk është një protokoll i mirë ndërtuar ose ai ekziston, por që në disa raste nuk e zbatojnë nga padia,
në një rast tjetër gjejnë pengesa kur shkojnë për ta marrë këtë shërbim, kështu që i bin shkurt dhe nxjerrin nga xhepi në rastin më të mirë. Dhe për këtë fëmijë prematur, që shikojë një herë në reanimacion, nuk është se shtetit i kushton 300-400 euro shërbimin në 24 orë, nuk po e nis nga kjo. Por ky fëmijë duke qenë pra një familje në kushte shumë të dobta ekonomike ose në varfëri, sepse ato janë që nuk kontrollohen siç duhet dhe kapin me vonesë problemi, ky fëmijë për mua mbetet pacient i përhershëm. Mbetet pacient i përhershëm sepse do hiki në shtëpi, ja po themi nga 800-900 gram do hiki 1 kg gjysë ose 2 kg, po prap një fëmijë predispozuar, prap ai do shëtisë gjithë pavion, gjithë jetën e vet. Kështu që dhe po të kemi sistemin parandalues. Dhe pse jo? Dhe ti pagosh gjithë çfarë i duhet një nënë shtatzane, ti i dhuron fëmis, në familjes një fëmijë të shëndetshëm e para. Ja dhuron shoqërisë njëkohësisht apo jo? Absolutisht. Dhe nuk i gryn sistemi shëndetësor që ka nevojë për fonde, fonde të panevojshme, por në radhë para. Atëherë paralelizmi është ky. Kontributi juaj është pikërisht ky lloj parandalimi. Do më falësh nëse u zgjata, po mos më ngacmo për profesioni se siç e pat, unë ju lash sepse e mirë kuptoj shumë mirë se çdo thot për ju të flisni për profesionin tuaj. Por qëndrojmë ende sidoqoftë në marginat e profesionit dhe pse. Siç thash, është një model i suksesshëm ai i maternitetit, drejtimit të maternitetit, institucionit shëndetësor të kujdesit të nënës dhe fëmijës nga ana juaj, i shumë pranuar, po jo i gjithë pranuar. Që do të thotë që kundërshtarët tuaj politik sot kanë një ide tjetër për modelin tuaj në këtë institucion. Do doja të ndiqnim së bashku një artikulim të ministrit aktual të shëndetësisë dhe më pas rikthehemi ta komentojmë. Po pse më prish humorin kot? Atë se kur ishim parlamentet se dëgjoj jo tash. Nuk doni që ta dëgjoj? Nuk më intereson. Ma bëk të nderë. Keni një koment për këto akuza? Jo, akuzojnë për gati korupcion, për shpërdorim fondesh, për ilaçet skaduara. Po pse nuk i tham para se dilja unë për të kandidoja? Pse? Lafet e fushatës janë lafe fushate dhe unë i kam mbyllur të gjitha burimet në përmjet të cilave ato mund të më vinë. Dhe po ta kërkoj edhe këtë që ja kam mbyll bashkëshortë e sime, motrës sime, dajave të mi, gjithë farefisit. Nuk më intereson asgjë se çfarë thonë për mu. Unë mbaj parasysh vlerësimet që ata kanë bë para kandidimit tim, dhe po të kenë gjë, i kanë gjitha organet në dorë, qatë themë të leti shofin, leti ndjekin, por kanë dhe 35 vjetë punë që një njeri le të dali, që të thotë që unë kam abuzu, apo kam, si tush, kam marrë në i diçka nga to, sikur një qindarë, po tanë. Për kundrazi, i kanë të gjitha letrat në institucion, çdo tender, po e përsëris prapë çdo tender, që unë kam bënë institucionin që kam drejtu, 30% të fondeve, i kam lënë mbi tavolinë, kanë tepru nga tenderi, dhe indirekt kam kuptu se sa vitet, që mos ta po e them me edukat. Dhe këto fonde i kanë përdorë prapë për institucionin. Unë do të këshilloja këtë ministër, që i ka rënë me qenë ministër, po është ministër, që letë shifte nga puna ime në qofë se kishë dëshirë të regulohet e vërtet realisht punën, që si bëhet puna në të mirë të qytetarit dhe të pacientit, dhe kur një institucion nuk mund të ishe aq i veçantë në sistemin tonë shëndetësor, në qoftë se këto që thuhen tash për fushat do të ishin të vërteta. Kam pas bërë me kompanie, po të them një diçka. Mos kujto se kur kam qenë ministër shëndetësie, nuk kam pas të bëj me përfaqësues kompanish. Jam i vetmi ministër. Them, i vetmi, që dhe në kushte kur partia ime kishte humbë zgjedhjet, deri minutën e fundit, jo që kam ndjekë çdo punë me profesionalizm dhe me përgjithshmëri, por ato abuzimi që kam konstatuar i kam çuar kontrollin e lartë shtetit. Pavarësisht nga presioni që kam pas, mos ta bëja këtë se do të hakmerren keq më pas. Por ndërgjegja qytetare që un kam dhe reagimi që un kam karşı abuzimit, kur nuk më bëni që të flija i qetë në qofë se nuk do të qoja dhe në fund atë që unë kisha konstatu nga grupet e auditit. Të shëroni të shikoni që farë të trauma për ju?
apo edhe kjo nuk na duhet. Po nuk më hyn punë. Për shembull ai thotë që jeni një personazh i lodhur. Po tashi për fushat le. Para kësaj fushate kam pas propozime tjera. E po para fushatës kam pas gjëra tjera se. Qytetot? Kam pas tjera propozime dhe tjera telefonata dhe tjera. Që zoti Rama ju ka propozuar çfarë? Po mos me fjalë se prap ngelen fjalë. Ky më tha, ai më tha kështu. Le të vazhdojmë intervistën për çfarë të doni, po dishe surprizë nëse kryeministri do të kishte propozuar Tiranën për shembull, do të ishte shumë interesante. Me kaq. E qartë. Dakord, e lëm atëherë dhe zoti Rama. Po zoti Veliaj? Po nuk më intereson asgjë çfarë thonë për mua. Unë një prekupim kam mendë. Po ju besoj ju e dini se çfarë thot kundështari. Nuk e ndiqni se çfarë thot kundështari juaj politik për juve? Po pse s'më beso? Jeni në garë me të. Po s'jam me atë ngar. Unë jam me ngar me qytetarin për të bënë më të mirë, s'jam me asnjëri unë. Unë jam me Halimin se çfarë Halimi do bëjë më të mirë nesër pas nesër për jo çfarë nesër, mas një muaj për qytetin e Tiranës. Nuk e vjen keq për shembull që ai u qua e quan një fushat Barçaleta ashtu tuajën? Barçaletës? As më hymë punë farë se qa që unë s'kam ba si Barçaleta dhe s'kam dalë për Barçaleta pse? Për një gjë shumë të thjeshtë. Ka që keqë është situata në basë, sa kjo situatë nuk të bënd që të vi Barçaleta në mëndje, nuk të bënd që të vi Batuta në mëndje, të nëzit vetëm për një gjë. Si ti do të bësh më të mirë nëse për qytetarët, sepse dhe ata kanë shumë shpresë të kemërim, të ajo që unë përfaqësoj, të puna që unë kam bë, dhe imë sot, të gatishmëria që unë kam të regu për ata, sa herë që i kanë rënë telefonit tim, kam në çdo gjë personale dhe jam gjindë aty. Sot për përmëndja se kishë një takime me familje Tiranëse, dhe 7 orë, po them 7 orë, kam ndetë pa lëviz nga vëndin saltë operacionit, ku të gjithë mjekët për bazë, zdo një orë gjusë më ndroheshin nga lodhja, vetëm për qëpëtu jetë në një grë. 7 orë për qëfar? Vetëm për një falim dhe jetë. Po për shumë satisfakcion. Shumë mirë njoje. Dhe kjo ka qenë i vetëmi shpërblim që unë ka marë, por që po e konstatoj të ashtin në shdo cetë. Kjo është motivi që mu më bëjnë të lejë shdo gjë personale dhe të marë përgjësi për të jashtë përbly edhe njerë qytetarve Tiranës, mirë njohen që ata shprejnë për mu, mirë njohen që unë e shofë në shdo moment, në shdo rrugist, në shdo fshat, ku do. Se të rizonë për shumbull dhe liaj me faktin që ju shpesh përmond një lindje, përmondet në dëgjesa tuaja kjo gjë, apo me qytetare që e kanë patur eksperiencë në lindjeve të tyre me ju, e se të rizonë këtë gjë? Ju vjen keq? Nuk e kam pa, nuk e kam dëgju, nuk, absolutit. Biles dhe ato, politikan, për e themi politikan, po zoti që e politikan, se politikana është aji që jep një mendim, jo aji që lexon mesazhet që i qojnë, që kanë dash, si që më kanë arë lafet, fjalët, që mund këtë hedhë në i laf për punën time, kur kanë detë të koka e bashortes për të bëzire më të mirë të muqme për fëmin, e parë, dytë, skaransi, më ka që për njerë mesajsh, mas i ka bëjnë deklarat që je i lodhur, je po këshu, je po e ciku, je se ciku, për jemë kanë thënë që do na falësh 100 herë, po ti nuk mund ta marrësh me mend se në çfarë terrori ne jemi, tha. Na detyrojnë. Kur nuk do ta bëja për vetë time? I mirë kuptoj, po çdo njeri ka karakterin e vet. Kur po them edhe një herë nuk do ta bëja. Kështu që doktor, megjithatë çdo njeri bën zgjedhjen e vet në jetë dhe dakor, sigurisht, po këtu jemi në një fushatë elektorale, ju thoni që nuk keni në garë, jeni në garë. Në fushatë elektorale duhet është detyrë patjetër të përbaltësh. Unë e kam dhamë mundin e një. Jo, po kundështari juaj po e bënë, ju vjen keqë për këtë që ka filluar, në fakt njësi me një SMS për gëzimi. Dashmo duke që kanë filluar akuzat, Velia e satirizon, apo ridikulizon disi fushatën tuaj elektorale, duke thënë... Qa do të SMS urimi? Ma spjego pak, qa do të SMS urimi? Ju ka uruar për kandidimin, apo jo? Me sa di kështë deklaruar në mediat, pak të? Që ju ka uruar në përmjës një skimë, më vërsullën gazetarët dhe thanë bravo të qofë për përgjigjen që i ke këthy. I tha që përgjigjem? Ti dhe i ke këthy përgjigje? I tha shërë mas jaroni pak si o puna. Të të themi diçka? Po, mund të të tregoni si është e vërteta e kse gjeje, pa? Se se ka një rëndësi kjo për fushatën, asë si avle me i kushtu rëndësizës, së është një gjë, po. Dy ditë e para më kanë ardhë afërsisht 2000 mesaje në ditë. Stafi i më propozoj që në kena i sistem kompjuter, që në mund të i hedim gjitha dhe t'i këthejmë përgjigje kur, i thash.
dhe mesajet, e di njerëzit që i kanë marrë, dhe i në tre të mëngjesit, pavarësisht emocioneve, fillimit punës, a kupton, ti e shef tash se çfarë rrugë ke përpara, dhe i në tre të mëngjesit i kanë kthy përgjigje. Në qoftë se ju keni ndruar numrin e telefonit, më se stadia sa shit se si e ke. Dhe më thu, shumë suksese jeni, unë dhe falimderi jeni për mbështetjen. Donë kjo është më kështu, ose kur e kam i qik më të njohur, i them po, falimderi dhe bashortës, gjithë familjarisht. Donë, unë nuk di, nuk e kam të evidentum, se në qoftë se më qoftë suksese e rioni, falimderi dhe rioni, mund të i them në kokë të atë, se nuk e di se bdi se qa përgjit kam shku. Në qoftë se do t'ishe mesaj, se ndro telefonit dhe më qu e rioni, unë se di se e kanë ndru më duket. Po nuk ka rëndësi kjo. Po në qoftë se ti më qonë, e rion verdije, ta këthej dhe unë përgjigjen, ashtu si që ndjej. Po në qoftë se që gëzuar për shumë vjetë, lali, ajta gjemë kushë lali për shumë, ori, ajta gjemë kushë ori. Pra ju nuk e keni evidentuar mesajin? Nuk e kam bëllidhjen, nuk e kam bëllidhjen, po zdo mesajin do t'i këthejsh me një urim, po unë se mbaj mund, nuk e kam qartë, qam ka qo dhe që e kam tonë, me thënë drejtën, po nuk e se... Po në telefon ju ka marrë, se mesa di, ka thënë që edhe ju ka marrë në telefon, po në momenti që ka dalim rjuaj, po ju nuk duhet ka boj unë tani. Jo, s'ma ka marrë, po edhe po të mërë të do t'a mirë prisa që edhe unë mund t'a marrë, nuk shofë nej, po s'ma ka marrë. Nisi disi me nota optimiste se i takon pozitivitetit, kjo loj fushate më pas kanë vjuar akuzat, akuzat ministrë shëndetësis. Jo, pare, kjo fushat, edhe sot kam mesaje, po dush të t'i ledzoj, para se t'bija në studi, që më thoni, bravo t'qoft për fushatën qytetare që për bëmë. Jo, nuk përvise për fushatën tuaj, fushatën kundështarit tuaj. Po që më vim bëmë punë, unë kam halimin ndorë, unë s'kam gjithë partinë majorancën edhe gjithë pjesën tjetë politikës, unë kam halimin. Dhe unë vërtet jam propozim i Partisë Demokratike, me ndoj dhe jam i bindur, po me ndoj dhe qytetarët që jam kandidatura më e mirë për t'i shërbyu atyre, por mos arroj një gjë. Unë përfaqësoj dhe halimin aty. Dhe mas kaq vitesh pun të sukseshme, mbushur me mirënjohje, absolutisht, po ta them prap, do punoj se si këtë mirënjohje të arrish edhe më shumë. Asë një fje flokë nuk do më basë nga jo që qytetarët në kanë dhuru dërë tashi. Doktor, me gjitha të, nëse do t'i pyesja, cilë është mendimi juaj për kundështarin tuaj? Unë në fushat kam hy se cili është mendimi, ju mund të pyesi cili është mendimi im për halët e qytetarëve. Dhe në çdo minut të ditës, në çdo minut të natës, në çdo periud që unë kam mundësi, unë mendoj si të zgjidh një problem. Problemet e banorëve Tiranës, po jo vetëm, janë kaq të shumta sa ditë e natë duhet mendu se si të zgjidhësh. Jo vetëm kaq, por unë kam edhe, si të duhet të seleksionosh prioritetet që ty duhet të të udhëheqin nesër për të fillu për të zgjidhë të probleme. Kështu që nuk kam smej e faq. Nuk e një asë një vlerësim për kandidatin tuaj. Jo, më vlerësim. Dhe të ambyll këtu, djej gjatë një interviste që Velia i ka dhënë, ju ka shtruar disa pyetje, pyetje politike, le të quajmë kështu. Pra, qëfar mendoni ju për Gërdecin, për njësë një anarin, qëfar mendoni ju për qeverisjen e Berishës, e Ramës, ju ka shtruar disa pyetje politike. Edhe unë, po të du, po të them sinqerisht, nuk më futen kur në veshë në mëndje ato gjëra që nuk i shërbejnë situatës. Mu më hynë, vetëm ato që vërtet, unë duhet të bëjt diçka për të mirë në qytetarve. Dhe po të them një gjeni. Që mu të më shkoj një diçka në tru, për para duhet më hynë zemrë. Mu të shkoj njëri jodë. Nga zemra, ajo shko në tru, dhe është truri që me ndonë zgjidhjen. Prandaj, nuk është puna atë hynë veshë. Muja duhet më hynë zemrë, pytja, problemi, hali. Kur unë të ndjej këtu, shkon këtu. Dhe kur të kem këtu, e vejnë tavolinë zgjidhjen. Jo vetëm tavolinë, po e bëj. Sepse projekte, letra, të ashtë janë bëmë mjesha shqiptarët. Sekreti është, dhe kjo sekretim, që letrën të bëjë realitet. Si? Me transparentës, luft korupcionit, kontrol të vazhdushëm. E kam deklaru dhe djenë fushat, biles një krema mje sot në takimi me familje Tiranëse, që foli për punën ti me respektin që u kam të rëgu për stafin edhe shërbimet, jashe, brënda orarit punës, unë i thashtë se ka qenë me detyrë të rëndësishme, ka qenë krema mje, thashtë të kërkoj fali, thashtë, sepse
janë tregu shumë i ashpër në rrugën e krijimit sa më të mirë të kushteve për pacientin. Mirë po, vitet kur kalojnë, të bëjnë që të mendosh, shiko, mos haro që dhe ajo që ke përballë, ose që punon për krahtë, mund të ketë hallë në shtëpi, mund të mos sillet mirë i shoqi, mund të ketë në fëmijë smur, mund të ketë mungesa në të ardhura, mund të ketë probleme ekonomike, mund të jetë keq me shtëpi, ton jeto pak dhe me hallën e tjetrit. Në mënyrë që të bësh pak më zëmërgjër, jo të lëshosh në kujdesin ka shi pacientit, por pak më njerëzor ndoshta, sepse fillimi i punës vërtet ka qenë shumë i tmerrshëm, situata ka qenë shumë e papranueshme dhe unë mundohesha që gjithë ato që kisha përpara ti rregulloja një minutë më parë, po çdo gjë do kanë vetë. Po për projektet e Evelis dhe këtu reali do ta mbyll me kundërshtarin tuaj politik dhe komentet mbi punën e tij, do flasim pastaj për platformën tuaj çfarë mendoni për Tiranën. Për projektet që ai ka parashtruar deri tani, propozimet, mënyrën si po bën premtime deri tani, çfarë po propozon, skemën e tij për Tiranën, ju deri tani keni ndjekur, stafi juaj punon mbi këtë gjë, apo edhe kjo nuk është pjesë e punës tuaj, ju nuk doni të dini se çfarë premton kundërshtari juaj politik? Jo, këtu ndryshon puna, por nuk është se kam mundësi unë ti ndjek të gjitha, po unë kam stafin, kam ekspertët që kam përreth meje, të cilët i kam shumë profesionist dhe shumë të vëmendshëm. Dhe nuk di sot, sepse po ja u them që kam marrë nga i takim me gjithë familje Tiranës sot, dhe kam përshtypjen që sot duhet të ketë, majoranca duhet të ketë paraqit platformën, nuk e kam iden për momentin, nuk kam informacion, por deri dje, kur unë i leja porosi që shikoni çfarë ka në gjë të vlefshme që nesër, pse jo, ta kemi dhe ne në programin tonë, përgjigja ka qenë që çfarë thu ti sot, ajo e thot nesër, nuk është se ka pas në, si që më kanë thonë. Me gjithë atë, unë e kam programin shumë të detajum, por, jo vetëm nga Veliaj, nga Bojaxhi, nga Tafaj, nga gjithë të tjerët, unë presë, shofë qarë ka në gjë që nesër mund të amarë, pse jo, shu kam bëdhe në punë dhe për para. Doktor, atëherë, për para se të fillojmë dhe të letëgjojmë kështu, të konturojmë programin tuaj, të na flisni për pikat kryesore, si e mendon ju qytetin, do të kalojmë në një hapësirë publicitare. Por për para se të kalojmë të hapësirë publicitare, di në studio këtu, aty ku jeni ulur ju, ka qënë doktor Berisha, ishë kryeministri i Shqipërisë, kemi zhvilluar një bisedë gati prej 2 orësh për situatën politike. Dhe sigurisht ka folëm edhe për kandidimin tuaj, për personalitetin tuaj, për mënyrën se si u zgjodhët e tjerë e tjerë. Të doja të dëgjonit dhe Berishës ndoshta do ta dëgjoni, do pranoni që unë ta fusë tensë. Me shumë kënaqësi. Se çfarë ka thënë? Me shumë kënaqësi. Se çfarë ka thënë në lidhje me këtë çështje dhe kthehemi ta komentojmë. Kujton ti se më vjen mirë mua kur e dëgjoj atë të thotë se shritin do e presë Edi Rama? Nuk më vjen mua mirë. Po aje ka të sinqet, nuk mund ta bësh ndryshe Alim Kosovën, ajo është Alim Kosova. Nuk ka aje këto kashilleqet politike të para, jo absolutisht ka shërbimet. E në gjova një ditë, vithë Edi Rama ta presta, unë tha... Nuk ka në si gjyre shërbimet, ka në si gjyre shërbimet. Ka që një deklaratë të ti. Por shiko, është ky aje, pse është ky? Sepse aje me të gjithë kryeministrat ka shërbyer një lojë. Në fakt ka qenë përgjigja ndaj pyetjes time në lidhje me faktin që keni thënë le të jetë në çfarë do lloj ngjyre shiriti dhe le të vitë apres kush do rëndësi ka që bëjnë investime, mos gaboj apo jo. Kjo ka qenë përgjigja e kryeministrit Berisha. Realisht ju mendoni që nuk bën diferencë fakti se çfarë ngjyre ka shiriti? Absolutisht. Po nuk besoj ju dini që deri tani kjo e ka bërë shumë ndryshimin në politikën shqiptare se kush e pret shiritin, sa shpejt, sa më shpejt se tjetri. Kam pas dhe raste gjatë drejtimit që kam pas një institucione, që jam desh, po mos më pyet se nuk do të vazhdojmë më shumë abedin, që më kanë thënë, ne do të bëjmë këtë në qofë se ky njeri e bënë, jo ti. Absolutisht nesër, nesër bënë, i thashë. Dori aty për krade, kanë do të ashtu si që ma kanë propozu. Mjafton që ideja finale, që unë kam pas në mënd, për një shërbim, për një nderim, për të bëjë, të shkonde tek personi, ose të shkonde tek pacienti, apo të shkonde tek qytetari nesër. Në fakt, kryeministri ka një ide tjetër, thotë që sot kandidatët e Partisë Demokratike janë paftë, janë blokus,
në punën e tyre. Bile tregon faktin që një kandidat i Partisë Demokratike, një kryebashkiak, jo kandidat, e ka marrë telefon, i ka kërkuar takim, po një takim të fshehtë. Mos u bazo te gjërat që thuhen në fushateni. Kjo është këshilla ime, sepse po e provoj vetë në kurriz dhe me këto që po më thoni ju ose ndonjë fjalë tek tuk edhe mos u bazo për të vlerësuar punën e dikujt gjatë fushatës. Janë 35 vjet punë edhe një muaj kandidat për Tiranën. Kështu që janë 35 vjet punë që o kam qenë unë transparent me njerëzit, me donatorët, me investitorët, me kompanit, me kompanit farmaceutike, me çfarë të them ty, kaj shumë kam pas kontakte dhe kam qenë kaj transparent, unë nuk është se asë vi nga nëjë OEQ, jam leje jam rritë këtu, se në OEQ mund të ketë, për në një mund të ketë pikë pyte, se më vinë, më afrojnë, kemi një informacion shumë dhe, nuk i kejë denë sa do të bëjë, nuk du i mbëdheshë, nuk më punë, nuk më hynë punë, e thënë. Po, të ke për ta pasë e sa vlerë, nuk më hynë punë. Kam shumë probleme për zgjidhje për qytetarët, kam e ndjej që kam shumë përgjegjësi në kuris, vetëm për atë, keni mundësi një zgjidhje? Po, ma jepni. Të tjerat nuk më hynë punë. Por pas ditë më parë thatë që kampi tjetër kundërshtarët tuaj po trajnoi njerëz kundër jush, ka qenë deklarat. Jo, nuk thash ashtu, unë thash që më kapi një rinë në rrugë dhe më tha që të kërkoj 100 herë falje, e them prapun. Çfarë dini, po cila është kjo strategji, do të thonë kjo që po trajnoi njerëz? Unë se kam më merri çudi se si ti mund të marrësh një grup të rish në Durrës më tha, po nuk e di me eksaktësi dhe prandaj po e them me gjyzëri se dhe tha, do të më falësh që unë kam shkruajt diçka të paqënd për ty në rrjetet sociale, a se kam idenë fare se qa, se kushet për qa i kështë e fjallën, po që tha, desh me ty u fshesën kur izmë më majë kur shkova në shpi. Kur unë e thasht në familja, se tha, si se di doktora Limi këshu, o ti ke qenë shumë i vogël, a i këshu, a i këshu, për ndere që ti kishe bënë familjen time, po. Edhe këshu, tha, më kërkoj falje, po. Pra bëhet fjallë për një grupë për inë që? Këshu më tha, po them që na kanë trajnu vetëm me të sulmoty në rrjetet sociale. Ju vjen keq për këtë lloj strategjie? Prisit një fushat ndryshe prej tyre, pozitiviste? Unë, gjithmonë në jetë, jam marrë me atë që kam unë dorë. Dhe atë që kam unë dorë, unë përpiqem ta bëjmë në më të mirën e mundshme. Mos kujto se me gjithë kam shku vaj, ato që kam pas mbi kokë. Por i thoja vetes, halim thoja, ti nuk e ke në dorë këtë embrejnë mbi kokë. Dhe nuk e qatë bësh, por ama ti ke një diçka më dorë, dhe atë bëhe, që ti të gjesh rrugët e bashkëpunimit, sepse kalorësi që i hypë kalit, pa mbaru garen, nuk ka si zbret, në asë si loj gare nuk e ndrojnë kalorësi duke vrapu kalit, do në aji do të bëjë gjirën e vetë, aqa që ka. Kështu që unë jam marë me ato që kam dorë. Të të them dhe i diçka tjetër? Ta. Ato fillimet e mija i tensionum, duhe që gjithë të ndishin ritmin tim, duke pi kafe me mikë, unë i të regoja problemet e punës, qëtësimet e mija, hajë mdeti, më tha, kur më rova, atë t'jap një këshilë, më tha, mu, urdoj të shumë. Ti tha, sa vetë ke më punë, kaq vetë, i thash personelin, kaq halima ti nuk gjendot, tha. Pra nda e tha, mundo që me këto që i ketë gjesh mënyrën se si do të bësh punë, tha, se nuk ke mundësi se si të ndrosh këtë. Pra ndaj, gjejmë një në këta. Pra e që po thone që nuk e keni zjetur kundërshtarin tua, e këshu që thjesht do të pranojnë lojen që keni. Qëfar kam ndorë, dhe atë mundojmë të bëjmë më të mirën. E qartë. Doktor, faleminderit për çdo shpjegim të deri tani. Do kalojmë një hapësirë publicitare dhe do rikthehemi të flasim për programin tuaj. Tu më ke, deri sa të dush, s'lëviz. Faleminderit. Rikthehemi në këtë intervistë drejt për drejt këtu në News 24 në programin Studio e Hapur me kandidatin e opozitës për kryeqytetin, për bashkinë më të madhe të vendit, për Tiranën, me doktor Halim Kosovën. Po pse se thu tamam? Pse thu me kandidatin fitues për bashkinë? Po pse thu gjysmë? Po bëni fushat, kemi një meeting këtu, doktor Kosova. Okej, përveç batutave, pasi ju njiheni dhe për tonë në fakt. Qëndrojmë tek intervista jonë, qëndrojmë tek problemet e Tiranës, sepse shikojmë në fakt që janë të shumë qytetarët që kanë filluar dhe në shkruajnë, dërgojnë pyetjet, komentet, për juve, vazhdojnë në shkruajnë në Eni Vasili Studio e Hapur, në faqën të në Facebookut, për shumbull, Kull Shkodrani thot, problemi më i madh për Tiranën është se ka kaos, beton, nuk ka gjelbrim,
Po vdesim nga kanceri i smokut, qendra e Tiranës ka 100.000 makina në ditë, është një tmerr. Është kështu realisht situata në Tiranë? Ju e shihni kështu? Edhe më shumë se kaq. Edhe më shumë se kaq se sot un kam hap fushatën ose objektivat dhe çfarë do bëj konkretisht për qytetin e Tiranës. Dhe titulli sot ka qenë Tirana e pasër dhe e gjelbër. Tirana e pasër dhe e gjelbër ku janë të gjitha këto shqetësime që qytetari i nderuar ju çonte në mesazh, po jo vetëm ai, po shumë e shumë të tjerë. Shqetësime që unë i kam pa kur i kam taku qytetarët, por dhe nga mesajet dhe nga mjetet e tjera sociale, në përmjet të cileve ato mbin shqetësimet e tyre. Kështu që, jo pa qëllim, unë e kam fillu me këtë pikë të rëndësishme të qytetit tonë, sepse, si pa dashje, në fillim të fushatës, unë kam thënë, në qofë se deri dje, kisha përgjegjësi për një, në bazë profesionit, për një shtazansi të shëndechme, pse mos kthehem sot dhe të punoj për një qytet të shëndechëm. Duke bërë një paralelizm që gjithë ato breza, që jo unë, po gjithë stafi, gjithë kolegët, gjithë mjekët ginekologë, ato që punojnë, ato që kanë dalë pension, gjithë bashkë, kemi bërë për shoqërinë tonë, le të kemë, edhe në mënyrë figurative, një përgjegjësi për një jetë më të mirë. Për këta breza që kanë lindë. Dhe ai që kam thënë dhe në takimin me të rritë, kam thënë që në qofë se një fëmi mas i lindë qam dhe të gjithë gëzojmë për atë lojë qarje, dhe themi sa mirë qau, sa shëndetshëm qau, dhe ajo qarje është një mirë se ardhje shumë kuptim plot në jetë, është e pafalshme që ajo fëmi, ajo individ, të qaj gjatë gjithë kohës. Dhe këtu gjej rastin se para dy netësh kam qenë dhe tek dita kombëtare fëmijëve jetim, një kontingjent që vetëm po të shkosh të i shofësh se si jetojnë akoma, do thotë që unë jam i sigurt që shumë nga ta, po dhe shumë të tjerë, me siguri fatin që Zoti ia jep tjerë në këtë jetë, me siguri drejtojnë thotë çpatë o Zot që më bërë se po vuj kaj shumë sa s'bëhet. Dhe një ndër pikat që unë do të kem në fokusin tim, që ndoshta do gjem rast gjatë emisionit t'ja u them tamam të shtjellume, do të jetë edhe stresat në nevojë. Stresat në nevojë janë një kategori njerëz jo e vogël që vërtet kanë hall të madh, kanë hall mbi jetesë tani. Kështu që çfarë do bëni ju? Me që jemi këtu, qëndrojmë këtu. Çfarë do bëni ju si krye bashkiak këtu këtë gjë? Unë ajo që vere për ditë është që shumë gjëra që në duke si të pamundura, janë shumë të mundura, mjafto që ti të jesh pranë hallit dhe t'i japësh zgjidhjen e durë. Dhe që ti jesh pranë hallit dhe t'i japësh zgjidhjen e durë, do thotë duhet ta vesh ti veten në pozicionin atij që e ka hallin kuris, sekret të cilin unë kam shfryzuar edhe kur kam punuar në sektor tjerë të shëndetësisë dhe kur nuk kam bërë me pacientin, kur nuk kam leju njëri t'i bëj pacientit ose familjarit, atë që nuk do doja të ma bërin mu bashkëshortë e sime, motërësime apo vajzëstime. Gjithmonë kam mendu edhe kur më vite një vajzë e re në moshën e vajzëstime dhe që i koja një mjekim që do isha mendu 200.000 herë t'ja jepja, apo jo, do thoja, po mirë më, thoja me vete, po ta kishe vajzën tënde, do ja jepje këtë? Jo, po pse e vajzës tjetërit? Do në gjithmonë kam bë në jetë më të mirën për tjetin që kam pasë përballë si për veten time. Dhe në këtë pozicion, unë do të vazhdoj këtë lloj gjykimi dhe për qytetarin dhe për të gjithë banorët e Tiranës nesër. Sigurisht, për këtë çështje, në mënyrë të veçantë, për këtë çështje për stresat nevojë, ju duhet, por edhe për çështjet e tjera, do kemi mundësi të flasim, ju duhet mbështetja e qeverisë. Si mendoni ta zgjidhni konfliktin e madh me faktin që në qeveri është një forcë tjetër që është në opozit me ju nga pikpamja politike, kam fjallën, është kundështari juaj politik. Si të zgjidhni këtë marrëdhënie me kryeministrin? Cilë marrëdhënie? Marrëdhënien e faktit që vini nga dy parti kundështare. Në qofë se do t'jeni kryebashkiak. Po kjo nuk mendoj, shiko, ne mund të vim nga dy parti kundështare,
Por, në fakt, Do ju duhen fonde, do ju duhet firma e kryeministrit, sot zoti Basha e akuzon për bllokime të projekteve më të mëdha si shkaktarin kryesor të dështimit të shumë projekteve në Tiranë. Ju mund të keni të njëjtin fakt. Mos ma hum fillin e mohabetit, a? Tashi. Në qoftë se janë 2, 3, 5 forca politike, ajo që kanë të bërë bashkët, po t'i vesh re, po t'i dëgjosh veç e veç, thënë të gjithë mendojmë për qytetarin, për më të mirën e qytetarit, do japim dorën qytetarit, do rrim afër qytetarit, do bëjmë punë konkrete për qytetarin. Ë, je dakord deri këtu? Po. Ash. Unë mendoj kështu, që në qoftë se një kryeministër thotë që do bëjmë më të mirën për qytetarët e këtij vendi, dhe unë, si menaxher i një pjese të Shqipërisë, siç është Tirana e Madhe, kryeqyteti ynë, gjithashtu angazhohem që të bëjmë më të mirën e Shqipërisë për qytetarët, për banorët e Tiranës. Unë shoh që ky është emrusi për bashkët i qëllimeve të kryeministit, nga cilat do forcë politike gjithë dhe imi personal. Aq më tepër që unë nuk jam as konkurrenti i zotit Rama, as i zotit Basha, as nuk hy për ambicie politike, hy thjesht si një njeri që kam vërtetu në vazhdimësi që në qofë se ti më jep një gjëndor, unë 100% ja qoj qytetarit. Jo vetëm ja qoj, por dhe duke e qu, prodhoj të mira me atë gjë qoj. Ja, e kam thënë një emision, që më ka ngellë në mëndje kur më kam prezentu njërë një nga direktorët e USAID-it, para tre herësh kam përshypen, tha, ky tha, është Halim Kosova, tha. Kur ti jep një euro, tha, ky të këthe dy. Nuk është se unë ja shumoja, po e mira që unë prodhoja, kthej në të mira shumë herë më të mëdha për pacientët e djeshëm apo qytetarët. Investimet tuaja kanë qenë fizibël, dakord. Por më thani një gjë, doktor Kosova, çfarë do të ndodhë për shkakun e projekteve pa mbyllura të zotit Basha? Janë shumë projekte që po flisja pak më parë, po përmend bulevardin, tramin, stacionin multimodal. Keni menduar ndonjëherë për këtë trashëgimi që ju lë zoti Basha në bashki? Të këtyre projekteve kanë fjalë. Këtë nuk ma le zoti Basha, këtë ma le konflikti politik. Unë si pjesë e asaj që nuk jam brënda konfliktit politik, për mu kjo nuk përbën asnjë lloj problemi. Pse mendoni që nuk jeni brënda konfliktit politik? Jeni automatikisht? Po e thash pra, e shpjegova, që në qofë se Zoti Rama dhe Zoti Basha konkurojnë, kush tjetë kryetari qeveri sashme, unë nuk hymë të blu. Por nësë do të cilët edhe me ju, Zoti Rama si shrusol me Zoti Basha? Kam shumë gjëra që nuk mund t'i them gjitha, që të jeni të sigur të gjithë që Zoti Rama do të përkraj punën time mbas zgjedhjeve të 21 qershorit. Të jeni të sigurt dhe keni për ta parë. A mund të na shpjegoni çfarë thot kjo? Nuk e shpjegoj dot më gjatë. Nga takimet e drejtanishme, keni marr pak kënaqësi ndaj Zotit Basha, ndaj mënyrës se si është qeverisur Tirana këto 4 vite? Shiko, që një njeri të punoj dhe të realizoj gjitha, a kupton? Duke marrë parasysh edhe pengesa që mund të ketë përreth, kjo është e mundur. Por, unë si person, nuk jam marrë asnjëherë edhe në detyrat që kam pas, çka ka bërë para arsi, domthonë pse s'ka bërë këtë mirë, nuk jam marrë me analiza të këtilla, ose pse s'e bëri, çka qëllimi ka pas. Unë e kam marrë punën aty ku e kam marrë, e kam marrë përgjegjësinë për ta bërë, dhe jam fut punës për të bërë më të mirën e mundshme në dy drejtime. Qoftë duke mbështet perspektiva, kështu iniciativa të mira apo projekte të mira që kanë dhënë një rezultat për qytetarët, dhe atë do mundojmë ta përhapim akoma më shumë, dhe gjëra që nuk kanë shkuar siç duhet me ritmin e kohës, do shoh arsyet pse, ose pak kënaqësi që siç dëgjoj që nga persona të ndryshëm në Bashkinë e Tiranës qytetarët kanë. Unë di të them një gjë. Kur në jetën time profesionale nuk ka pas vend që njëri nuk ka pas vend, pra asnjë njeri për krameje që mos ketë figurë të pasër, nuk ka pas vend për njëri që ka vënë dorë në buxhetin e spitalit që kanë pas dhënë në menaxhim. Por pika që më ka bërë të mendoj më shumë që të flasim sinqerisht se po ma kërkon këtë, ka qenë rasti kur dikush pranë meje kishte të dhëna të qarta për imoralitet.
Ja mundu për hir të punës ose një uniteti që unë doja, që thoja, po ç'a kem edhe? Ka bëj zgjedhje për veten e vet. Kshu ka gjyku, do të plotësoj një mungesë që kanë jetën e përditshme. Le harrohet të pik. Po prap i thoj Halim. Ai që është imoral, kur nuk mund të jetë i vlefshëm për kolektivin, për pacientin, për punën e përditshme. Dhe kjo ka qenë ajo që më ka bërë të prerë që jo pranë meje. Pavarësisht nga kosa që mund tjep, se çdo njeri ka njohësitë për njerë drejton shigjeta. Nuk kam dash me pytë. Qërë drejtoni me këtë? Po shumë shi po them, ose po me një rast tjetër. Drejtoni që Zoti Basha është një bashkëpunëtor i tillë, pra është një figurë pastër. Jo, po flas për punën time. Dakor, po unë pyeta për Zotin Basha. Jo, për stafin. Jo, u thash për stafin. Asnjë staf i cili cënon punën e Zotit Basha, timen, e kam dhënë me shembull në të kaluamen, nuk do të ketë vend pranë meje. Të them dhe diçka. Kam punu me një staf që e gjeta. Pavarësisht se ndokush kishte bë zigzake, kur fillova punë, të gjithë u bindën ato që ju bindën linjës time. Që do thotë, më të mirën për pacientin, më të mirën për qytetarin, më të mirën në shërbim të ti. Ka pas raste, dhe unë mund të jem i vetmi titullar institucioni. Nuk e them me mburje, se e kam kështu më rëndom dhe sot, po që nuk bëj dot ndryshe, që kam qenë në prokurori një nga drejtuesit e maternitetit, që punonte në juridiksionin tim, për faktin që 30 ma bëri 300, ose 12 ma bëri 212. Këtë unë nuk mund ta falja. Nuk e kam falë asnjëherë dhe nuk do ta fal pavarësisht sa i brengosur mund të jem. Edhe nëse gjeni një letër të tillë në bashki. Kur unë çoj një person caktuar në prokurori. Don nuk është se është dita më e lumtur e imja, jo. Përkundërzi po e theksoj prap, por nuk mund të bëj ndryshe sepse jam i përgjeshëm për atë që dikush më beson. Nëse gjeni letra të tilla në bashki, do bëni të njëjtën gjë? Unë po them, ma kanë bën punë sipër, po pse ti kujton që ai që abuzon, ke dëgju në herë për stafin tim? Kush abuzon, asjerë nuk ka pas vënd për me. Absolutisht e sot. Nesër, pas nesër, pas i pas nesër. Kush do të më ndjek nga mbrapa, do ndjek ritmin tim, do ndjek pasërtin e figurës time, do ndjek këmgullin time, ritmin e punës time, e kështu me radhë. Dakor, doktor, ju tashmë keni një bilanc të situatës së punëve në Tiranë. Besoj se stafi i Zotit Basha, vetë Zoti Basha, fakti që drejton bashkinë e Tiranës, ju ka ndihmuar për të patur pra një ide të qartë mbi situatën që ka Tirana sot. Juve si kryebashkiak, për cilin po garoni sot, këtë do keni prioritet? Cila është gjëja e parë që mendoni se do të zgjidhni në Tiranë? Unë sapo fillova sot të prezantoj programin tim, dhe ashtu si kurse e cika pak më parë, pika nëmër një është Tirana e pasër dhe e gjelbër. Pse keni zgjedhur pikërisht të prioritet? Sepse, brënda këti termi, janë disa kapituj, ose disa fakte, të cilat në mënyrë të dukshme ose të padukshme e dëmtojnë jetën e qytetit, jetën e banorëve të Tiranës. Për shembull, këtu hyn se si do menaxhojnë mbeturinat, se si do menaxhojnë prerat, si do bëhet investimi për landfillin e Sharrës, që dhe aty ku grumbullohen mos bëjnë burim infeksionesh apo ndotje të ujrave të pishëm apo të lumit të Erzenit. Aty hyn si do të pastrohet ajri në Tiranë, cilat janë pikat më të rëndësishme të ndotjes dhe çfarë do bëjmë ne konkretisht për ta pastruar këtë ajër, sepse si thosh, ari nuk e shef njerin ndotjen, por dëmin ajo e bën. Do nuk është gjë që duket me sy, por duhet ta masim ne, duhet vëmë parametra të caktuar edhe duhet bëjmë më të mirën e mundur për ta ulë të dukshme dhe në mënyrë transparente për qytetarët. Po ashtu është cilësia e ujit, është cilësia ushqimore, është e gjelbrimi, për të cilin asnjëherë nuk mund të themi mjaft,
që duhet vazhdu... Që pa të bëni për cilësin e ujit? Për shumbull, sot, majoranca thot që ujit duhet të futet në treg si një produkt, duhet ketë një reform në çmimin e ujit, ju thoni të regullojmë cilësin e ujit, po që të regullojmë cilësin e ujit dhe kjo do para, çfarë do të bëhet realisht me ujin? E pare punës, para se ti të marrësh rrugën për të regullu diçka, ti duhet të di se si është realiteti. Dhe realiteti, unë kam qëtë dejë në Shëngjesh dhe Shënëmëri, realiteti është që Tirana ka rezerva të mëdhaja ujore dhe një uj me cilësi jashtëzakonisht mirë. Por, duhen investime në kanalizime dhe që këtë uj, pre aty ku është, ja bishë qytetarit Tiranës, në mënyrë që një herë mirë të hiqen depozitat, të cilat vërtet të bëjnë një punë sepse e ke ujë në shtëpi, por nga ana tjetër janë dhe burim problemesh sepse ato asnjëherë nuk kanë mundësi ose gjyqtari nuk ka dietë e dhura si duhet bë pastrimi i tyre ose si duhet mbrojt ujë që bjen tot që të vijë më i pas në shtëpi. Kështu që unë do merrem seriozisht me këtë punë dhe nuk është sekret që kam takuar dhe zotin Gjela, se ka qenë një nga kandidatët e kryetarit bashkis i cili realisht që ka fituar të rezjedit, si që kam informacion, por që janë marrë... Në fakt e ka akuzuar për manipulim në atë po. Edhe më kujtojnë dhe disa skena dhe te palati i kongreseve nga mbrapa ku që komisioni zjedhjeve është marrë një miting i madhë, i kam të fresa këto, por i kam marrë gjithë informacionet e duara që ku e bazove ti që vërtet e thekte dhe të ngjiti. Dhe më tha, gjithë idet e veta, se si kjo mund bëhet e prekshme, e dukshme, dhe se si mund bëhet reale. Dhe çdo njeri, jo vetëm zotin Gjela, çdo njeri që ka kandidu dhe që ka pas shansi të drejtoj Tirana në vite, çdo idet mirë, çdo mundësi për të regullu diçka, unë kam përbosh ta marë edhe të shoftë logarisë forcat e mija për të bërë realitet. Dakor, doktor, po... Partia Demokratike, ju kandidoni për Partinë Demokratike dhe Koalicionin e Djath, është sot në pushtet në qeverisjen e Tiranës, në qoftë se ta quajmë kështu. Pse mendoni se Zoti Basha, për shembull, meqenëse se po flasim për ujin, nuk e ka zgjidhur këtë problem? Çfarë nuk ka funksionuar? Po të ma kisha thënë para se të vija këtu, do ta pyesja. Por mbas emisionit do ta pyes. Nuk e di se çfarë mendon ai, se nuk më the gjë që unë ta pyesja. Thoi që kur të vishte emisioni, vetëm kaq më the, do të bëj një intervistë, ja ku më ke. Në fakt ju nuk më keni kërkuar as pyetje, as çështje për çfarë do flasim dhe kjo. Si do flasim për punën time në mes të natës më zgjo. Të përgatitem unë se çfarë do bëj për qytetin, por gjëja që çdo minutë mendoj. Tirana për shembull ka shumë probleme. Mbi popullimin në shkolla, në çerdhe, në kopshte, çfarë parashikoni? Ti jepni si zgjidhje kësaj çështje? Ju insistoni që unë të gjithë programin të atëmë sonte, por unë kam 5 dit njërën bas tjetërës, ku në të pesta kam nga një temë. Për shumë, në qofë se sot kisha temë Tirana e pasë dhe e gjelbër, nesër kam temën Tirana e arsimit dhe cilësis arsimore. Pas nesër kam trotuare dhe transporti. Pasaj kam ulje taksave për familje dhe për biznesin. Dhe e fundit është për shtesat në nevoj. Prandaj nuk të fola shumë, sepse nuk du të humbas... Surprizën e këture sështjeve, e qartë... Prandaj dhe unë e kalova pak, po i kemi shumë të detaju me gjyrat, por dhe një gjë tjetër, do më falë, se të nërpreva, në rritit sociale, do të ndjerë gjithë programin, objektiva, dhe qëfar unë kam mendu, në basë gjithë testimeve që unë kam bë, gjithë bisedave që kam bë me qytetarët, dhe do të jemi hapur për çdo lloj propozimi që qytetarët kanë, që OQ të ndryshme kanë, që individ të ndryshëm kanë, për të bë diçka më shumë se sa ato në do paraqes, kam kohë që deri sa të shkoj në zyrën e kryetarit bashkisë, ti implementojnë programin tim për t'i bëtë realizueshme. Por, po punoj, që të kem dhe një kontakt direkt me të gjithë banorët e Tiranë, do t'a shohësh e këtë për 2-3 ditë, se çfarë ide originale kam, në mënyrë që kush do që nuk ka pas mundësi me shtrëngu dorën me mu, apo me më thënë diçka, të ketë mundësi se si të ma bi të regjistruar propozimin e vetë në mënyrë që unë të letësoj, pa pagesë, kuptohet, të letësoj çdo lloj
informacioni që mu më të më shërbej për të mirën e qytetit nesër. Dekor, dhe tërë, qëndrojme dhe pak minutat e Tirana e pasër dhe e gjelbër, me qënëse ju për këtë qështë e keni bërë dëgjesën, dhe sigurisht unë nuk duat të prish surprizat apo bashkëbisedime që ju keni me qytetarë dhe t'i paralajmërojmë në studio gjithçka ju doni të thoni në dëgjesa të drejtë për drejta në teren. Por për shembull, kur flasim sot për një Tiranë të gjelbër, duket pak utopike. Pse? Sepse Tirana është një qytet, si thoshte edhe qytetari që na shkruante, tashmë i betonizuar. Duket sikur nuk ka më as mundësi reale dhe fizike të ndërtojnë ulishtet të reja. Edhe unë thash një paragraf që shumë gjëra të pamundura në duke janë të mundura, po ti qepesh dhe po të kesh vullnetin për të rregulluar diçka. Në qoftë se qytetari bën fjalë për betonizim, betonizimi, në fakt, nuk ose është i këtyre 4 viteve, për është i 11 viteve më parë. A kupton? Sa unë me shaka e them, kur e toja, me fjallë, se të ashtë s'kam ko për shaka, që ngella duke bë vizita edhe një kërkes kanë gratë. Qarë i themon? A, ma, shivje se mos kam dy kalamaj. Po që qa problemi e ke, më mirë, kështu. A, ma, se s'më dzej palati, se në e kam bëha qavëza, po të kem dy fmi, s'futem do të në shpi. Në mënyrë figurative. Por, ka shumë vënde ku me tra një halë, me dash me tar një ambulancë, me tar zjarë fikse, me pas nevojë për zjarë fiksen, është e pa mundur që të futet në ato hapsirë ajtë vogla që i kanë lënë midis palateve. Dhe nuk është se kjo nuk kuptohet, që kur ti e plejen, por janë interesat të tjera të cilat ta zbehin interesin që qytetarët që banorët kanë për më shumë hapsira, për më shumë lulishe, për më shumë gjelbrim e kështu me radhë. Asë një nga të arsye që kanë shty betonizimin e Tiranës, nuk mund të më ndryshojnë mu dëshirën, vullnetin, për gjeshëmërinë, për të bënë më të mirë për qytetarët e Tiranës. Sot për shumë përflitet edhe nga ana e kandidatit kundërshtarë edhe nga... Po, thuj për mu se nuk... Qa do që të më thushë, unë mbyllë veshët. Nuk më hynë edhe si kur du. Jo, e ka fjallën për shumë për leje të këtë diga e liqenit. Po, më pytë. Po, ju që farë mendoni për atë leje atje? Ma kanë bëhë këtë pytje dhe sot, dhe nuk kam fare nevoj me u pregatit për këto. Për mu, parsore është interesi qytetarit, absolutisht nuk do gjykoj dhe nuk do vendos asë një projekt sa do i rëndësishëm tjetë në kurisë të interesit qytetarit, apo të pronarit tokës, si që mund tjetë të stacionit trenit, ose këshu me radhë, në qofë se preke dhe një individi vetëm, ashtu si kurse, jam për shtetë ligjorë. Dhe me sa kam informacion, a i problem aty ku ju, për të cilë ju flisi, është në gjukatë në Mosgabohem, dhe vendimi gjukatës, apo i organeve të drejtësis, është detyrë zbatimi për mu. Qëfar do lojë, vendimi që ato do marim, unë jam i detyrum të zbatoj dhe pa asin loj kompromis. Kundërshtari juar thot gjithashtu që do të prish, do të zhbëj, ndoshta është fjala e duhur, planin rregullues të bërë tashmë nga Basha, 60 lejet e dhëna në kryeqytet, të cilat quajtën bomba për një kryeqytet si Tirana. Ju keni qëndrime për këto projekte apo dhe projekte të tjera për cilave të ju presim pas? Unë kam këtë mendim, që para se ti, për shdo njëri, nuk e kam për një person vete, shdo njëri, që i del para qytetarve Tiranës, dhe i thot, unë jam filani që do bëjmë më të mirën për ju, në ratë parë, duhet ketë dy gjërë. E para, nuk duhet t'jesh falco, dhe dyta, për t'u besu kjo, ajo që tu, ti duhet kesh dhënë prova. Unë e kam mendu veten, dhe e kam analizu punën time, në vite, dhe kam jo guximin, po kam kënaqësin të dalë para qytetarëve Tiranës dhe t'i premtoj që do bëjmë më të mirën për ju, dhe ato më besojnë. Më besojnë sepse kam dhënë prova. Është e vështirë për mu që ti të marrësh të angazhohesh kur për herë të parë firmos njëtë si kryeministër, si ministër, apo, a kupton, mu më duket e vështirë. Unë i kam gjithë shkallët avash-avash, dhe i sa kam marrit këtu, në çdo shkallë kam qëfaq një rendiment, kam qëfaq një punë, kam qëfaq një shërbim qytetarë, dhe sot, mbas kësaj eksperience, dalë para qytetarëve për të marrë më shumë përgjegjësi jeni. Për të marrë më shumë përgjegjësi si njeri i sprovu që për qëfar më kanë lënë detyrë, e kanë bënë në më të mirë në mundshme.
Doktor, po projektet e tjera të Zotit Basha, projektet e mdha flas, për bulevardin e matë Tiranës, pra vazhdimin që Zotit Basha sot... Se zbë do të bashkali? Se zbë? Zotit Basha thotë është me fondet blokuar nga qeveria Rama, janë fondet e Abu Dhabit. Do të kthejmë dhe njerë të pjesa parë e bisedës, ti sjarova dita. Nëse mund të më thuash diçka të re, po. Eu nuk kam ato që ato janë, nuk kam, unë nuk ose prodhoj gjëra mbas çdo pyetje. Unë them ashtu siç e di unë dhe siç e di realitetin, ha? Unë insistoj se shpresoj të marr gjithmonë një përgjigje për faktin se pse zoti Rama do të ndryshojë mbas zgjedhjeve të 21 qershorit dhe pse. Po nuk ta them. Nuk ta them. Nuk ta them. Jemi fushatë dhe nuk duhet të përdor asnjë gjë, le të gjykojnë vetë njerëzit, po ti je sigurt që keni qenë miq me zoti Rama? Nuk mund ta them miq. Por, ka që një vlerësus i jashtëzakonshëm i punës time. Sa që të të them një hollësi? Po. Kur më ka dhënë, se më qeshë sa e kujtoj, kur më ka dhënë atë simbolin si një nga personalitetet e vitit, më kështë e lënë të fundit. Dhe ti e di vetë që i fundit lihet si e më përcirë, më fjallë. Dhe në momentin që filloj me folë, se më kujtojt, më qeshë sa e më kujtojt, unë mora rrugën për me dalë në podium. Mirë po, unë llogarita aqrishta sa Zoti Rama foli për gjithë ata që ishin para me. Dhe llogarita hapat në mënyrë që kur të mbaronin ato tre fjalit, unë të kisha arritë e vëndi që. Edhe unë e llogarita këtë kohë dhe mbrita aty kur Zoti Rama nuk pushote. Ky këshu që si zgjej njëri të flasi keq, po ky njeri pa përtushëm, ore pa ore, ky çuish, sepse nuk është nga informacioni që kisha nga komisioni, nuk është se për ty thonë halimi, po njerëzit thonë halimi dhe bënin komente, më thonin ata që ishin komision, pasaj më pas. Dhe unë dola aty, po më erdhi shumë zor, ishte te 15 kaçi, se dola para kohe. Dhe ala po flise, kur unë ndërkohë nuk duhet kisha dalë. Mirë po, s'kthesha do të më, e bëra, atë, po edhe mi gabim, thonjë za. Edhe por edhe po qesha me vete. Dhe kur Zoti Rama mbaroi atë ligjeratën mbi personin tim, mbi punën e kështu, unë duke qesh, e keni dhe të regjisume, thash, do më falni, thash, po me mënyrën se si dole, thash, mu duk vete si lindje para kohë, se mu duk si kur dole, e qeshëm, po e keni të regjistrume, nuk është... E qartë, dakord, nuk po ju nga smojnë më tej për këtë martani me po, Zotë Rama, përsa kohë ju nuk do në po të bëj një pyetje? Po, unë mendoj kështu. Po, unë zakonisht, po me gjitha të keni kërë të drejtë. Jo, një pyetje retorike, po e themi, që çdo kryeministër, si e mendoj unë, do të donte që kryetarët e bashkisë të bënin, don, popullit të zgjidhte, të përzgjidhte më të mirin, sepse duke punuar mirë kryetari i bashkisë, i shkojnë të mira dhe qeverisë bashkë me të. Kështu që unë them, unë mendoj që Zoti Rama thotë që edhe Erion Veliaj është i mirë për të, dhe ndoshta më i mirë. Mirë, mirë. Ju keni dyshime tuaja për këtë mesazh? Jo, s'kam dyshime, po. E bisedojmë pas fushatës edhe këtë. Gati më ke. Dakor, doktor, atëherë, për ta mbyllur disi me programin tuaj dhe më pas do vazhdojmë me disa pyetje të shkurtra. Mund të flasim sot për një kosto totale të programit tuaj apo është ende herët për të folur për këto detaje? Po, një herë un jam në fazën që thu që them, kshu do bëj këtë, do bëj këtë, do bëj këtë dhe besoj që e mbyll llogarinë, besoj të mërkurën. Të mërkurën në javën që vjen. Po, shpresoj. Dakor, dhe atëherë do të marrim, do bëni publik edhe koston e programit tuaj. Fola sot, po. 23.7 milion euro don Lanfildi i Sharës. Në mënyrë që ai mos bëhet vend problematik. Ose duhen 4500 janë planifiku 4500 kazane që të mos hapen. Që të jenë jo kështu të hapur dhe të shkarkojnë dhe jerë plirat. Nga njërës allergji që janë shtu shumë. Por ato t'i punsojmë aty ku do bëjë seleksionimi me Turina, në që se do të dëshëronin. Pra, janë 1000 kazane në për qytet, ku do instruktojnë qytetarë se si t'i ndajnë dhe me Turinat e tyre, në qelqi, plastik, e kështu me ratë. Do, i kam të gjitha të dhënat se qëfar do bëjmë, do t'i them ditë për ditë, dhe në fund kuptohet që do ketë një kosto finale. Doktor, kush i këshillon? Keni këshilltar, keni një staf që ju këshillon për çështjet veçanta,
është e vështirë për shumë t'ju bindeni atyre këshillave, t'ju bindeni skemave, që zakonisht këshilltar të fushatave, speechmaker, për ata që bëjnë fjalimet, apo spin doctor, si quajmë ne. Fjalimi gjithmonë është që duhet të buroj nga zemra. Nuk mund të themu një fjalë, për shumë që t'ju t'njep një letër, mund t'a ledzoj, dhe unë t'ledzoj se qëfar ndjeni ju, nuk shkon. Unë duhet them qëfar ndjeni ju, dhe ajo që ndjeni ju, më bënë më original para gjithëve, sepse unë për këtë punë nga ndalë, që intuitën, zemën time për përmirësimin e punës, ose idete mija, vizionin tim, ta që faqë unë. Sekreti im, gjithmonë, aqë më te për tashi, dhe eksperienca im është kjo që, dëgjoj çdo njeri, sepse idete mija të vinë dhe aty ku s'ta pretë mëndja. Dhe nga aty ku s'ta pretë mëndja, kam eksperienca tila, donë idera të vlefshme. Unë dëgjoj banorët dhe qytetarët, do i kryoj mundësi komunikimi të vazhdushëm, do të shikosh, shumë shpejt do të paraqize këtë sesi, dhe nga nga tjetër, kam ekspertët e çdo fushë. Unë kam një veçori, që nga 200 probleme që të kem tavolin, di të seleksionoj cila është prioritare, në vënd parë, vënd 2, vënd 3, vënd 4, duke pa, cila është problemi parë që i shërben më shumë njerëzve. E këshu me radhë, pëse. Këshu që unë dëgjoj qytetarët, dëgjoj ekspertët, marë mendimin e tyre, në basi e diskutojmë të avullim, dhe këthejmë prapë të qytetarët, dhe i temë, ju përqen për problemin që ju më thatë, kjo lojzgjidje, apo ke në mendim tjetër. Dhe kur të bim dhe akort, unë dhe qytetarët, atë që më thojnë ekspertët, do të avem zbatim. Kuj besoni besimin? Kuj bazoni besimin në fitoren tuaj? Një ditë, nga News 24, me propozu një emision në përmjet zyrës medias, që ne du të bëjmë një emision një ditë me doktor Alimin. Dhe në fakt ne kemi realizuar dhe kemi transmituar. Absolutisht shumë i bukur ishte dhe asa dyer nuk mund të shifja se më ngjatë një lloj emocioni. Se kur je në skenë nuk e merr vesh, kur e shef nga jashtë e merr vesh emocionin. Kushti i vetëm ishte që ato do të veni një mikrofon më të vogël këtu, dhe çdo lloj bisede, çdo lloj takimi, për 4-5 orë, ato do regjistroni çdo gjë. Unë jam tifos i transparencës, sepse transparenca ka qenë ilaçi im më i mirë për të bërë më të mirën, dje, dhe jam transparent për çdo lloj mënyre që njerëzit vërtet ose media vërtet do të testojë si është situata. Dhe nuk kam frikë as nga mikrofoni as nga gjë tjetër. Dhe në fund të 4-5 orëve gazetari që shoqërohte dhe grupi medias ishin njerëz zakonisht entuziast për gjithë bisedat që unë që bëja në rrugë, në rrugica, që futesha në treg, me fshatarët, me ato që shisim qeftas, me gjithë diskutoja, dhe çdo gjë regjistroi, se ishte ekipi nga mbrapa, por jo në mënyrë të dukshme, por pak në distancë, dhe kështu që ata e panë vetë që nuk du ta egzageroj, po mbi 95% të njerëzve ishin shumë entuziast, plus asaj që unë jam mjek, dhe ju mund të më thonë 100 herë, sa mirë kjo gjë, ose sa mirë kjo emision, unë të kuptoj në sy që më thutë vërtetën apo jo. Sepse syri, për çdo njeri, aqë më tepër për mjekun është shumë i rëndësishëm për të pasqyruar gjendjen e brendshme. Dhe sytë e qytetarëve, nga do që janë me shpresë, janë me gëzim, janë të sigurt që Bashkia e Tiranës nesër do ketë njeriu në dur për hallet e tyre, për problemet e tyre kështu me radhë. Megjithatë, numrat janë kokëfort, shifrat janë kokëfort, po të marrësh shifrat e një koalicioni të madh si ai i SMAJT-s, RAM-s, MET-s, 40 partive që kanë në koalicion, fitoria bëhet pak e vështirë nga pikpamja numerike, flas gjithmonë. Shifin numrat, unë do shoh punën time, do flasim fund. Nuk e thonë asgjë këto shifra, sondazhe, faktin mënyrën se si ka ndalë zgjedhjet e fundit në Tiranë, se si sot bashkohen votat e Partisë Socialiste, LSI-s, se si kalkulohet koalicioni, koalicion aq i gjerë me 40 parti, pra që e maksimalizon votën e një koalicioni i madh. Ju tremin këto llogari matematike se në fund fare votat janë edhe matematikë. Shiko, mua nuk më tremin këto. Po, unë kam një vesë që në qofë se në një emision, ose në një studio, them diçka, atë nuk du të qoj studio më studio, donë edhe nuk du të përsëris gjira që i kam thonë, po, haqë për them dhe kësa radhe nuk e përsëris më. Më Elsa, quhet bashkëshortja ime, më pritin shpijinate, kur
majoranța po zjeron të koalicioni kapte, kapte, me vlerë pa vlerë vetëm kapte, që të dilte me numër sa më të madhë, kam të dhëna që nxit dhe kandidat të panvarur, po nuk merë me këtë punë, doon që të jenë për balë me. Për kandidatet tjerë, po. Po, ja, zhe se ma pyte që ta them dhe këtë, se nuk du të merën prapë me. Me gjitha të. Këna kandidatet, me zotin Bojaxhi, Guri, Tafaj? Me gjitha të, shiko se ke dalë provokusja më e madhe nga gjithë gazetarë dhe nga gjitha studiot. Keni shumë studio. Dhe nuk të përko pamja me pyte që më bërë. Keni shumë studio për të shkuar gjatë pushatës, është herë të thoni këtë. Mirë, dhe i tashi, je mis nga të smimi. Edhe, mos të tëtë ma nga trosh atë filin, se nuk e nga troj, dhe hyra dhe më ta, e more vesh më ta mu, e more vesh më ta mu. Që ka bu vakise, gjithë mon puna, do mund e atë shkon të fmita, të farafizit, se kuptohet që janë përqëndru më shumë fushat. 22 partijë, ta, 22, më këtë të dhe, përse që këtë, arre, tash, le të bëjnë sa dunë koalicione, dhe këto koalicione, si tush, dunë të tregojnë, ndoshta dunë të më tregojnë mu që shisa shumë jemi kundrë të e, por, i tash, unë shof një gjë, unë logarist takimet me qytetarët, dhe reagimi që qytetarët ka në takimet që unë bëj, kam shëtit 10 orë në ditë, s'kam blën fshatë, s'kam blën, prap kam për të bë, se kam kodër me isi një gjeshorë, s'kam blën lagje pashku, prap kam për të bë. Reagimi që unë shof në takimet me qytetarët është jashtë zakonisht emocionus. Sot ishte e pa mundur, sa do që u përpoqa, më shpëtun 2 kalot. Nga takimi që kisha me familje tiranëse. Ndoshta dje u bë gati dhe ishe gjusi gati që më loti, sot më shpëtun. Sa do që u përpoqa, takoja njërë që takaloja atë emocion. Po që thonë, ju shprejnë problematikat e tyre, halët e tyre, thonë që janë pak naqo nga qeveria, nga, nuk e di, nga basha, në bashki, nga, që ndonë në të takim? Po mi, ti të ashtë i mendoj që loti duhet vedhëm kur gju në i gjo kokës me njeri, në i njeri me gjo kokës, ose duhet të të qpoj diçka. Loti të del dhe nga gzimi, kur ti shef një mështetje, të pa imaginushme më parë, sepse vërtet njeri ju ka shumë mirësi në jetë, po i ka tek e tek ose familje në familje, kur mirësit grumbullohen dhe ti shef, me qëfar entuziasmi, me qëfar besimi njerëzit presin, kjo është shumë emocionuse. Dhe kjo pa më ndodhë mu, që për dite më shumë, unë shofë të lojë reagimin rreth meje. Shku që kjo është një motiv edhe më shumë, për atë që ka marë vendimin e duhur, kone dur apo jo nuk mund të themë, se po, ta që gjemë mora, nuk theme masjerën brapa, për të bëjë gjene dur për qytetin tim. Dhe unë do të bëjë se zbënë. Doktor Kosova, unë ju falenderoj shumë që ishët me mua në studio dhe datë të gjitha shpjegimet që datë për platformën tuaj, vullnetin tuaj për të kandiduar si kandidati opozitës për kurë i qytetin. Po përse e mbyllur? Për Tiranën. Po, dëshëroni të bashkëtoj? Po më të një orë gjysë. E kemi kaluar. Ja, e kemi kaluar. Au. Nuk e ndjetë, në fakt edhe për mua kaloj shpejt. Me gjitha të koha jo në dispozicion kjo ishte, unë ju falenderoj shumë që ishte edhe njerë me mua, ju uroj suksese në fushatën të elektorale, dhe juftoj sërisht kur t'jemi diku rreth fundit të fushatës për të bërë një bilanc të fushatës. Absolutisht, gati. Disa ditë për para zgjedhjeve, jemi duke koordinuar dhe me stafin tuaj për një datë tjetër kur ju t'jeni në studio për para se të shkojmë të gjithë drejt kutis së votimit. Të them vetëm një gjë? Pa tjetër. Vedëm ka tjetër. Në shpresoj të mos vini në takime dhe të mos vini me vonesë. Falinderit shumë edhe njerë, doktor, dhe suksese. Shumë falinderit, shumë falinderit. Falinderit dhe u që në ndoj që të nderuar të reshikues në të intervistë drejt për drejt me kandidatin e opozitës për kryeqytetin, për Tiranën, doktor Alim Kosovën. Ishim në këtë intervistë drejt për drejt, që ka zgjatur më shumë se 1 orë 30 minuta, jemi gati 1 orë 40 minuta në transmetim. Ne do të vazhdojmë të studios hapur maratonën tonë elektorale, do të vazhdojmë edhe gjatë javës që vjen të jemi në transmetim të martën të njëjtën të premten, duke filluar nga 1 qershori do të jemi çdo ditë 5 herë në javë nga e hëna në të premte. Do keni këtu kandidat të tjerë, do të jetë zoti Veliaj, do të jetë Grita Duma, Vangjush Dako, do të jetë debati i Shkodrës, i Fierit, i Gjirokastrës, i Beratit. Do të kanë pranuar këto qytetet të përballen, pra kandidatët e këtyre qyteteve do të përballen në këtë studio. Do zhvillojmë debate, analiza, qëndroni me studio e hapur në ditët që sapo ju nënvizova për të marrë atë informacion për cilin ndoshta do të keni nevojë përpara se të shkoni në kutinë e votimit. Natën e mirë, takimi i ardhshëm me studion e hapur është për të martën që vjen. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit, shumë faleminderit.